do t'i koordinojnë këtu për pjekje mes Beogradit dhe Prishtinës. Do thonë, asemni shtetit sfiguran marveshje. Edhe kjo asë në Bruxelles të bonë, Washington u bo. Do thonë, s'po ku emni në shtetit të doshë me përmenë kur fëllni për gjana tila, e s'po hy hiq më ndej në teknikalitete. A kini qenë ju inderuar deputet Selmonaj në atë ko, a e kini ledzu që ka për në nënshkruni? A e kini po që ka për shkru në tekst? Kështu që ju lutëm, mës skinit as drejt morale, e madi as profesionale për me folë për këto tema, sepse ju kanë te kalu këto tema, ju kanë te kalu këto terminologi. Në marveshën e Washingtonit të djali mirë, që ka ndodhë në shpinë e bardhë, jo në villën e Titës në orë, jemi marrë vesh për zotimi. Këtu kene nëshkru marveshje me Sërbin, ku e ki amnistu Sërbin, ku e ki barazu institucionalisht përgjithsin për të zhdukurit në Kosovë dhe që ka ndodhë gjatë luftës në Kosovë, dhe ja ki heq mundësin që njerëzit me pas të drejt me kërku kompenzim. Këtu janë damat e mëdha që ju kanë bo këti veni. Këto janë domat e mëdha që kanë më u bë, edhe kemi me i pa gjenerat pas gjenerate. Dhe unë po të them, edhe tri jetë me i pasti, s'ki me mujt me emrin, non mujt sa kemi arrit në bequ Kosovë shpinë e bardhë, ma arveshën e Washingtonit, edhe tri jetë me i pas. Por, këto defekte, s'unë ja shëroj une, nuk mu ja shëroj, as juve, as ky që pëtë mëson ty që ka me folë, as ati që pëtë shikon televizor dhe pëtë shkru një SMS, që ka duesh me thonë. Nuk mu i këto komplekse me ja shëru.